ودم على تواضع ما تفتخر بالنسب كفى شأن تخرج من دنيا الورى بالحسب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لفظي شفت بيتم الله سبحانه وتعالى Prejati ndihmë kërkojmë, vetëm tek ai mbështetemi, kërkojmë prej Allahut subhanahu wa ta'ala të na shpëtoj prej sherrit shpirtave tonë dhe prej rezultateve të punëve të liga tonat. Atë që Allah e udhëzon s'ka kush që e humbë. Ai që humbë me epshin dhe kojnëtjën e vetë, s'ka kush që uzonë veç Allahut subhanahu wa ta'ala. Fjala ma e mirë është fjala Allahut në Kur'anin famlartë. Dhe udhëzimi ma i drejtë dhe ma i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë bidatet risi në fe. Aja dhe më thonë qka se ka bon as pejgamberi as sahabët. Dhe se çdo risi i këti lojit është bidat. E çdo bidat është dalalet. Dhe çdo dalalet të qonë në zjarë në gjëhnemit. Allahin e pështoft. Si kur që është dalalet i alevive tash në Siri që e shtynë populatën me i bon seq dhe kryetarit tynë. Dhe thënë se la ilaha illallah jo, po la ilaha illa filan kryetari. Kjo është prej shirkëve vëllëja dhe billah. Allah i e pështoft populatën ton dvogëlet matë prej shdo shirkit dhe kufrit. Si kur që prej shikni vetë ka kaplu edhe në vendin ton shirki matë e sidomos të gjinia femrore kur vorezat pështohen, në vend se të vdekurit me qenë të vorezat, kjo janë gjithë muslimant, vorezat pështohen mranda në për qytet, po bëhen pjesë me vorra qyteti. Kjo është prej bidatëve të mëdha, të cilat kush i beson, ka me ju në nështru dënimit Allahut Gjellë Gjellalu u ditën e kiametit. Nga se populli mashtrohet, edhe shkone cilët e ju bon të avaf, tu me ndue se ka shërim prej të vdekurit. Nga se shejtoni e bindën, shejtoni e thot, prandej edhe bidat gjitë, kështu kanë veprua qinda vjetë. Ku ka gjami, aty edhe vorri. Bile edhe namazin më smjallon të mam, mja përzije. Gjamiat në vorras, vorras në gjamia. Qështu kanë punua qinda vjetë para neve, Allahu Gjelle Gjelaluhu në pas troft neve edhe kush vjen pas neve prej besimeve të kota. Prandaj keni kujdes vlazen prej këti loj besimit. Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kurani Kerim thët, ja ju helledhine amenu, ittakullaha haqqa tukati. O ju besimtar, keni frikë Allahun dhe kryjnë obligimin, aj si kur që polypën nga ju. O la të mutu në illa dhe antu muslimun. Mos i lejoni vetes ndryshe vdekje, por vetëm si musliman, insha Allahu Teala. Allahi na jetoft si musliman, e na vdekt si musliman, e qoft për neve fjala e fundit, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah.
يا أيها الذين آمنوا ويبسمتار اتقوا الله وقولوا قولا سديدا كان يفريق الله دي فولن فيالة ندريت يصلح لكم عمالكم برشكاك تساي تبرات فيالة سدريت دي فريقس ندي الله سبحانه وتعالى يو برمشسان دي ندريت سبونة يويا ويغفر لكم ذنوبكم ذي وفال قبيمة يويا ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اي تشي برفيل اوردين الله سبحانه وتعالى dhe të dërguarit ti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ai ka fituar fitore të mëdha. Allah e bofte rahmet një prej ulemave të Siris, dje kanë masakruar qeveria e Siris bashkë me tre vllazën. Imam i një xhamis prej ulemave të mëdhenj, Allah i bofte rahmet e qoftë për xhenet inshallah taala. Allah i shkatërroft zullumçarët në vendin tonë dhe jashtë vendit tonë dhe kudo që janë në botë. Allah i kahër i banë dhe i shkatërroft, ja Rabbel Alemin. Vlaznit e mi, musliman, sot dhe të folim për salavatin e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, për arsye se musliman pak për salavat po din edhe pak po e din. Sa herë që të përmendet pejgamberi, duhet më thonë, aleyhi salam, ose aleyhi salatu wassalam, ose Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kjo është kërkes prej Allahut. Allahu na ka thonë në Kur'an. Prandaj që pëthët, inë Allahe dhe me la i këta, Allahu e ka madhnu pejgamberin, Allahu e ka ngrit. Nër në moment, Resulullahi në Mekë i lindun, e ka që pejgamber Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka përmbend prej mbi 7 qiellë, i ka qu mesajin Kur'anin famlar, ka punu me ton besnik 23 vjet deri në vdekje, Allahu ja ka ngrit zërin e ti, që sot, jo vetëm musliman, që thënë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, 1.3 miliard, 1 miliard e gjys, po dhe të tjeret që nuk janë musliman, marin mësim prej Resulullahit aleyhi salatu wassalam, sepse pejgamberi nuk është pejgamber, vetëm i Arabve apo një kombit, vetëm i muslimanve, por është për këtë botën. Për mbar botën alayhi salatu wassalam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nadhira. Wa kana yub'athu kullu nabiyyin ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila nas kaffa. Ni pejgamber si Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, për të cilin ka thon Allahu xhalla xhelalu prej mbi 7 qiell, inna Allaha wa malaikata. Allahu po ja fal mëkatet, Allahu po e madhnon, po e bën të madh këtë njerëj. Edhe me laqët po bëjnë dua Allahut për këtë njeri, për Muhammedin aleyhi salatu wassalam. Ja i hëllëdhina amenu, neve për na jep urdhën Allahu, ja i hëllëdhina amenu, o jo besimtar, sallu aleyhi, edhe ju lutë një Allahut për tonë, sallu aleyhi, qka me ju lutë për tonë? Allahu po thotë me uaj madhe Resulullahi aleyhi salatu wassalam, në gjennet me pas në shëfatin e ti, insha Allahu ta'ala. Në gjennet, jo në dynja, në dynja ka marua, mos shkoni shëfat me lyp, as pit deknit, as pit gjallit, vetëm ndim prej Allahut, ja Rabbel Alemin. E shëfati është vetëm në gjennet, edhe ato është në gjennet ati që Allahu ja ka lejua. Kanë me ardhë para Allah, para madhnisë Allahut njerëzit në sikletin më të madh ditës e gjykimit. Kanë me lyp prej Ademit alayhi salatu wassalam shëfat. Ademi ka mi ju thonë, Ademit ka mi thonë, o Adem, ti je njeri i madhe i dashur të Allahu. Për ty Allahu i kështi me lachet, seqë dhe nderi dhe respekti me të banë, lutë ju Allahu të apëshin qëfar halë i jemi na. Qëfar halë i ka me qenë ditën e kiametit të vlaznit e mi? Ka me i kaplue djersa si pas mëkateve që kanë, vështërsit e ahiretit, në pak vështërsit e të ftohtit tash, ftohtit, po me konë të nxehtit, po me konë të ftohtit, me konë minus 50 e minus 100, po desim, po para vdekjes çfarë sikleti kije, ose prej të nxehtit madh, po desish, po për çfarë sikleti, çfarë vështërsi kije, ja Adem bon shefat, nuk ja ka leju Allahu Ademit alayhi salatu wassalam, thot shkonit e Nuhi, se Nuhit ja ka pranua duan Allahu xhalla xhelalu për me shkatru popullin zullumqar. Edhe Nuhit njëjtat gjëna i thot, s'kam të drejt shkonit e Ibrahimi.
Khalilullah. Edhe Ibrahimi thot, s'kam, kjo është temë gjatë, thot, un s'kam të drejtë shkoni te Musa, Kelimullah. Edhe Musa thot, un s'kam drejtë shkoni te Isa, Ruhullah. Edhe Isa thot, s'kam të drejtë un shkoni te Muhammed alayhi salatu wassalam. I lejohet vetëm ati që i lejohet ditën e gjykimit shefatit. Këto jenë argumente kuranore profetike o vllaznit e mi. Prandaj po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që e njën e zonin tu e këndua, edhe thot si pas më e zinit e për cjallë më fjallë, dhe në fund të thot qatë duan që shumë herë kemi thonë mësone, kemi shkrua, kemi shpërndat letër. Allahum antë rabbi, o Allah, Allahum rabba hadhihi davati tamma, wa salati l'kaima, ati Muhammedin il vasilata wal fadila, wa dërëgjët al rëfia, wa bathu maqamin Mahmudan il ledhi vaatta, që të dua po thët kushe thët masezanit, veqebet lehu shëfaati, i bohët vajgjip, obligim shëfati jam për atë njeri ditën e kiametit. Për atë sebe po vlaznit e mi, ju që jeni në gjamia, ju që jeni në gjami, mësoni të shpia dhe babën edhe nënën, edhe vllain edhe motrën, edhe gruën, edhe vajzën, edhe djalin, vallahi nuk e di, mësoni le të thojnë shumë herë, e shpesh herë, e sidomos ditën e gjumon, pa janda, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, e inne ka hamidun me gjithë. Salavatin pandër prej, në shumë transmitime ka e që bon salavat pandër prej, i hiqen gajlet e dynjansë. Vallahi kanë thonë ulemat, ulemat e dinit islam, ulemat e mirë, kanë thonë kretë veprat është diskutabile, a pranohon, as pranohon të Allahu Gjallë Gjelalu. Salavati për pejgamberin pranohet 100% për hatër të Muhammedit alayhi salatu wassalam. E ti goja jote, sa po thuash një fjalë të keqe, thuj estagfirullah, thuj Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, thuj sallallahu alayhi wasallam, qile atë gojë, lage atë gjumë, me salavat për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Prandaj mësone, sa herë pe nini prej hoxhës, çdo herë sa herë po folim pejgamberi alayhi salatu wassalam, Resulullah sallallahu alayhi wasallam, sa herë përmendim alayhi salatu wassalam. Prandaj ka thon alayhi salatu wassalam, al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Tamaçar është ai që përmendëm unë tek ai e nuk është në gjendje me qua salavatin, atë çka Allahu e ka urdhënua, ja ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka Hamidun Majid. O vllaznit e mi, na jemi ummeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Na ndjekim rrugën e dashurit të Allahut dhe dashurit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam. E përshkruar në Kur'anin famlar dhe e zbritur me Kur'anin famlar. E përkryer dhe e praktikuar prej vetë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Prandaj nuk lejojmë në asnjë mënyrë që të merr ummeti jon djathtë dhe shmojt rrugica, tarikate të ndryshme, se tarikatet janë bërë grupacione të mëdha. Unë po habitem, unë shumë po habitem me disa raste. Sidomos të vllaznit e tonë në Turqi. Na e dim kretë që mezhebi jonë është mezhebi Hanefi. Edhe katër mezhebët i dini të gjithë mezhebe janë hak dë vërteta. Mezhebi Hanefi hak, mezhebi Shafi hak, mezhebi Hanbeli hak, mezhebi Maliki hak, të katër mezhebët hak. Vallahi, në Turqi i vrejta shumë herë, se unë është nashkem shumë Turqi, vallahi, kretë mezhebët i dini hak, asni mezheb tjetër s'prenojnë përveç mezhebit Hanefi, tarikatët hiq nuk jënë hak, tarikatët i prenojnë. Tarikatët s'jën hak. S'ka tarikat në islam, ato palavra e. Një anis që ta është tariki mazlamave, tariki jeni mahalës, tariki tërzi mahalës, tariki qënë këtë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, çoni salavat një herë kretët për pejgamberin, thoni Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Para sahabeve e ka vizatuar një rrugë në zall, në rër, në tokë. Para tyne.
Edhe i ka vizatua asaj viz drejt, vit gjatë dhe në shmajt. Edhe ka thonë, në kryve çdo të kësaj vijet gjatë dhe në shmajt, është ka një shejtan që e thirë popullin prej rrugës drejt. Por qashtu jeni përqaj me ti. Pini njoni po kalzon me një odë këtu, rreth Prizrenit në fush dikun, në rreth Prizrenit, shqiptarët i kanë 12 tarikate. Joj, shqiptarët i kanë dy fe, musliman dhe krishtian. A mëslej tarikate, që krenë ato tarikate? Edhe këtë në Prizren pini, edhe shqiptarët, edhe të turqit, edhe po folin me qëto fjallë, tariki sadi, tariki halveti, tariki melami, tariki gjejlani, tariki kaderi, tariki, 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 shka këtë tariki, tariki? Shka e në këto rrugica, kreta që këto jo në vlaznit e mi, vallahi, vallahi, në të njën kreta ta tarikat gji, këto jo në qërë së kake. Ke pa shenjat në qërë së kake, kur hecish një shenjë që shënështë. Mas hithët të tjesë, stop. Pse? Ska dalje. Ke pa shenjat ku jënë. E Allahu në Kur'an në Ale Imran pëthët, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wa la tattabi'u s-subul, ndjathën shmajt, fatafarraqa bikum an sabili, dhalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaqun. Çka po lipni ndjathën shmajt? A uni Kur'an? A është çabe? A është Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Po e lezoj tash një ditë të njoni e mora një tabël, këm një ufru edhe këtu në hytë bëm një kalëzu, kismeti në shalla një gjumë qëtë. Qëtë kacë të madhe? E në kështë bëndive. Ja, Hazreti Gothi Piri e Fëndëmaz. Aha, Hazreti Pirit. Këshon kjo Hazreti Piri, Hazreti Kompiri? Shka o kjo Hazreti Piri e Fëndëmaz? Këshon kjo Pirë? Në thëjmë me piri, me dreqën, do më thonë. Ja, gothul adham, pithët. Kom jo prungë që ka që madhe. Se njonit jë kom marë prej salonit. Kini me e pa ato. E kom qitë një internet atë dersi. Bestutnit në shtëpit tona në YouTube. Bestutnit në shtëpit tona. Po dhe këtu kini me e pa. Kjo është me mashtru popullin. Edhe tjera gjona kini me pa, inshalla, shumë shpetë kemi prungë. Me i pa, me sytju. Mësë mu mashtruë na me kësi gjërat e cilat kohë leximit, kohë studimit, kohë një kuadrit që e keni ju tash në Kosovë, vallahi kemi kuadrë të shkolluëm, masha Allah, nuk po thonë për vetë vetin. Vallahi kam kolegë, masha Allah. Në Maqedoninë gjithashtu, në Shqipni, masha Allah, në Shqipni sot janë diplomuëm në botën arabe 400 studentat diplomuëm. Që kanë mësua Kur'anin, edhe kanë mësua fjallën e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, e në më shkum ju në nështru e vorrave, valla haram. Ja, Hazreti Piri, tha, kësho kjo Piri, bre, Abdulkadir Gjelani. Shka është, taj? O ka një djetarë, ka vdik. E shtë ka pëdo t'i piti? Edhe për mu kanë me thonë kur të dhesë mas 50 vjetëve, 100 vjetëve, nëse të kur shkruar, o ka një budal, një djetar, një mahal, ka vdek. E njani këto një ditë për më thotë, a je edhe ti, Hazreti Pir? Dhe unë jam i së dhash, jam pijopoje, jam Hazreti Kompir. A një të të vlazër, shka në kështu, po më suqeshni, se familjet e juja besajnë qështu. Qështu besimet e familjeve tona jënë të mbrapshta, po më thot, a je ti Hazret Lerë? Edhe këtë që ka vinë të smund, kër i pyti, këtë më hajmalia në qafë nërësjetë, allë këtë. Qësh më ashtrohët kë njeri, po thomë, ja rabi, qësh më ashtrohët kë ymet që e kemi Kur'anin, edhe kemi sunetin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, edhe prapë mashtrohemi, bijem ngratka të mashtruesve, bijem viktim e materialistave që mashtrojnë.
Vallahi i shërbej me vim pikamos, ju tregoj me libra, ju japim, e unë e bëham lypë si juve të ju lypë, të bleje, të bëham librarin plot, që si cilit t'i japë, qka duhet, zduhet, kur gjohë, prap shkojnë të mashtrusit, qka duhet, njoni tash kish shku të li falgjia, kish lip 1000 euro, edhe 12 votë katundit. Qfar sekreti? Këti më jam shtjelë, pse 12 votë, tha hoqë? Që më jam shtjelë, u krypuna. E nimi, ato nimihet, anja ja dhaja, tha, po ja dhash, po pseve ja dhash beharam të kofshin ty, a i ke gjithë në loq, a i ke fitu për jashtë të skishartë. Miskin, shejtoni e ka bo të vogël, se shejtoni të bënë, sa për brecë edhe me të vogël. Halli, hoqë, derdi, derdi, halli. Ku kësë të këfrullë? Shtu o ymeti Muhammed, ju që jeni në gjami. Ju që jeni në gjami, po ju thamë, juve. Ku jeni ju? Mu më mashtrua, më konë viktim e gjahtarve, e peshkatarve, në ymetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, e ditën e kiametit, kanë mu da, me lachet, i daj, tikni, tikni, me emër të Zotit. Vëm tazul jo me ejuhel mujrimun, surët u Jasin. Vëm tazul jo me ejuhel mujrimun. Alam ahed i lejkum ja bëni Adem, alla ta'budu shëjtan. Innehu lëkum aduvu mubin, wa ni'buduni hadha siratun mustaqim. Që ato që pëthoni ju, ihdina sirat al mustaqim, o Allah në udhëzën rrugë të drejtë, ja Rabbel Alemin. Sirat al ledhina e nam të alehim, rrugën e pejgamberve, dhe aty në që ti ke beku. Edhe popli nuk nalet me e hulumtu, me e diskutu. Katër me zhebe hak, na këtu në Prizren. I dim, këtë i dini, katër me zhebet hak. Hanefi, Hanbeli, Shafi, Maliki. Asë një me zheb popullion, më një randi mu më thot, hej, ti asë i Shafia, ti si Hanbelia, një levizjet namazit. Dhe kreta hak. Asë një asë më thot, pseve që këtë tarikot, ka dalë që këtina? Këto hak, ato si jon hak, a ne përshkojnë. Pse shejtoni i mashtra. Shejtoni vëllahi i mashtra. Allahi nga largoft për i shereve të shejtanit. O vlaznit e mi, kur mës harroni, kur mës harroni, kër të bini për e se më ranë dyshek me e këndua, ajetul kursin, ajetul kursin, Allahu la ilaha ilahu, amen ar rasulu la yukellifullah, kul audhu bi rabbil falak, kul audhu bi rabbin nas, më urujt për i shereve të shejtanit edhe shereve të sihirbazve. Pra ndaj duhet ju thamë të gjithëve, shto një dozën e salavatit për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, i cili pëthet men salla aleyhe salaten wahida sallallahu aleyhi biha ashra. Pra një salavati për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam është punë madhe, inshallah gojat tona nuk e nalin hiq asniher salavatin, po mësonja u edhe të tjerve, ju lypi juve, unë për ju bëjë një gja, po lypi për juve, për krahje, mëso një familjeve kujtë mundi që të ngritemi me vlerat moralit të fesë tonë, drejt islamit të drejtë, drejt islamit hak, drejt Kur'anit hak, velhamdulillah. Allahu Gjelle Gjelalu në mësoft, akullu kauli hadha dhe estakfirullah ali velekum, thoni estakfirullah, mësë të tërpëroni, Allahu i dhënohët prej robit, kur robi nuk i lypë Allahut. Na insan të mdynja, ku shika sende të mira, insan të mdynja, ku shika kushtet, gëzohet e thot mu shëqyr që së mlypën. Insan i thot shëqyr mu që sërdhë me mlypë. Allahu i dhënohët kër robi nuk i lypë. Pra të sebep në kam sunë Kur'an edhe në ka thonë, që ato që gjdo namaz e thoni ju, Rabbena atina fi dunja hasana, ja Allah, na jep në dynjë të në të mirat, ja Rabbi.
وفي الآخرة حسنة اذن آخرة تنات ميرت يا ربي وقنا عذاب النار اذن أبشتو بري دنيمي زيارت أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ثم أستغفر الله أذبيني صلوات بر محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله جل جلاله e ka kriju e kohën, i ka kriju e stinët e vitit, i ka kriju këto planeta, këto sende që përshohim, e plët gjëra që nuk përshohim. Po na vjen që dimni, po vjen ftohët, na vjen vera, vjen nxet. Subhaneke ja Rab, po vjen dita, po vjen nata. Allahu e ka falë natën e kadrit, si kur që kemi spjegua, keni një nata e kadrit. Ma e mira natë e vitit. E dita e gjumon, dita ma e mire e javës. E ditët e dhëtë Muharremit, ato tri ditët, të mira që i falin gjunahat para dhe mas. E dhëtë ditët e para dhe lhijgjës, ma të mira ditë prej kretë ditëve të vitit, për të cilat kemi spjegu e sa herë. Mirë po përna vjenë që të është një ditë, edhe ajo ditë o si këto ditët qera dhe ajo nata. Mirë, po son si nata e kadrit, nesër një avë në kësham. Halkit dhe të bëhen gati me raki, me birra, me shpërthime piroteknike, gjekicenit. A, shka dhe të bëhen të atë natë, nesër prama një avë. Dhe më thamë sëtë nëndë ditë, shka ka mu bëhen. Që ka mu bo? Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kur'an për thët, inel mu bedhirine kenu ikhwane shëjatin, wa kene shëjtanu li rabbihi kefura. Ata që djegin pasunin, pa nevoj, jenë vlëzrit e shëjtanve. E shëjtani ka bon kufër Allahut. Aha. E në Kur'an për thët, Allahu Subhanahu wa ta'ala në suratul Araf, kulu wa shrabu, hani edhe pini, ola të srifu, mëzboni israf, mastraf, popullor që mastraf, shpenzim të panevojshëm. Shiko, Allah po thotë në haje mëzbon shpenzim panevojshëm, në haje, në lezete, në haje të mira. Po në vojë më shpenzon, në haje. Po në barut, në petarda, në bombica, në shpërthime piroteknike, shkene të shpish pirë teknike, e pyta një një shkon kjo pirë, tha dhëmë dhe valla se di, dhe e thamë, tha për në gazetë, për se di shkon pirë. Ku me ditë në e farë, hazreti pirë më sa dhaj. Ja, rabi. Shka bëhët, për e tri dite krete, kini në gjojnë lajme, tash po japim pak lajme për e juve. Kosova këtë vit, ka importu për jashtë, prej Kines, 25% më shumë shpërthime piroteknike. E ka fitu Kosova 1.900.000 deri tash dogana. Ma në nëmënd jo doganjerë, të kemi doganjerin këtu. 1.900.000, 2.000.000 ka fitu Kosova pare prej doganave të shpërthimeve piroteknike. Barutit. E ka qitë Kinën në humbje. Kina ka ra në humbje, e kemi stolis qytetet, e bredhin e ka për presidentja me kryetarin e Prishtinës e kanë pash, saj mirë, edhe joni këtu bredhi kër ta vend, saj mirë, e pirë teknike, 20.000 euro qyteti u stolis, në Prishtinë 100.000 euro qyteti u stolis, aha, 25% dogona është më duke të himjes jashtë, nëse zgaboja, 27%. 27% si tash dogona 2 milion, nëse s'ka hi pa korruptim hiç, 8 milion euro ka hi barut. Nëse ka hi pa korruptu dhe një. Po dhe pa korruptim hi me të njoshat. Së dhe une, kur përshkoj për fukara, po që i ka njëherë poshtë, dje i kom qua 4 shtylla elektrike, 2 për gjami, 2 për një fukara, mi shti rrimën, mërin,
dje. Nuk ju kam korruptua, jo, i kam pyet, kam shku i kam pyet doganjerët edhe tonit edhe të vllazërin në Shqipëri, po du për xhami dy bandera se rrymën do t'ja qesin, edhe një fukaras, hala një fukaran sot, as ujnë këtu s'ka në mërin, as rrymë, sot. Jeton tet antarë me një dhomë. Inshallah sot ka 2 euro kam imbledh, masi ta kryjmë gjumon poshtë dhe nakt, inshallah o tala, letjen sadaka jon e fund vitit për këtë vit. Ajo nuk u korupcion, marveshje, apo mi lejoni? Po, pëse jo? Nuk i këmë dhonë as një grosh, as një cent, ndim për vlazë, nuk kry puna. E tash, nese 2 milion ka fitu Kosova me Dogon, aty në nënkupton që 8 milion barut o hi. Po unë po thamë 10, pa shybe, se dhe në zezë është ti, me kerra, me kamiona, këtë june. 10 milion. 10.000 euro për e bëjmë në një shpi për fukara, 10.000 euro me hi njerin tonë, dy dhoma kuzhine banjo, po hi njerin tonë, me 10.000 euro. Pa mobilje, se me mobilje bon 12.000, po pa mobilje qështu, 10.000 euro, kemi bon disa vende, ka mos kemi bon, alhamdulillah, jo unë që i këm bon, ka bon që ajo që juve për ju lypi gjithë. 10 milion, 100.000 euro bëjmë 10 shpi, 100 shpi, bajnë 1 milion, 10 milion bajnë 1.000 shpi, marin mend, gjëmatit jem në alës, 10 milion bajnë 1.000 shpi, edhe unë jam Kosovë. A bon një herë qeveria Kosovës, mes me leju e me kris asni pirotehnike. Edhe mi bo shpijat e fukarave që atë vjetë krejt. Qka në duhet njëve bredhin Shadërvanës e bredhin në sheshin Grand Prishtina? E dini që i duhet bredhin? Po për që ashtu ty për të një ekstremist të hoqë. Unë se di, unë e di që atë 10 milionëshin, kredve ja u marëm ka një shpijë, edhe dhe thot, tani aje, edhe unë jam Kosovë, edhe unë jam Kosovë, edhe unë jam Kosovë, edhe unë jam Kosovarë. Kur Allahu me hongër me pisë, po lejon haram, ma strafë me bon, po në barut, e qka është ma keqë, sa vetë kanë me i këput gishtat, e kanë me i qërru sytë, vitin që kaloj, e keni harru shifrën? 17 vetë kanë marrë lëndime këtu në emergjensën tonë. Një prej tyre e ka këput organin gjinitash. Ska mu shtu. Më zëkëshuni një qetëri në ju. Unë në emergjensë. Nesër një, kur të vjen dita, me doktort, ma bjen shkoj e marë. Mranda natës, sa vetë kanë hi jenë në emergjensën e Prizrenit. Po në Prishtinës, po 29 komuna, edhe këto tjerat pilote e helikoptere që janë bo plot katun dhe komuna, sa vetë shkajnë e parja e muslimanëve hargjohet. Nuk e ta këshin ditë për shka. Po për shka? Po festat e fund vitit. Po shka janë këto? Që është bëvë shka janë atë? Hazreti Isa ka lejë. Kur ka lejë Hazreti Isa? Kur ka lejë Hazreti Isa? Po jo fest pagane. Festa pagane. Zoti paganë vë dëpsu, kërë dim një ofto omrorë, si pas besimit tyne. Andru viti, tash ka fillu më nëze, zoti ka fillu me lëshua akull i zotin, po shkrihet zoti, po fillon pranë vera. A qëtë ne me besua? A po shka, qëta shti, RTK-ja, KTV-ja, një stenishja, ata dindi shka, qëka po reklamojnë. Astaghfirullah. Allah i në lëzëft, ja rabi. Thoni amin. Allah i në lëzëft. Ku është ndotja ambientit, ku është zhurma që po në bëjnë, zhurma, me rëmëment, nësë s'kem musliman lëku nuk lejon me tuta s'kënd. A këpa që jo bëjnë femnëve të jo që të komët. Ose ato të mëdhajat tash që i kanë prunë, ka 100, 120 euro njo.
një vlla joni para dy ditëve po më tregon, i ka ardhur pa krisur te guma e makinës, ta vallahi kur ka përsit makinën e trazoi pi venit. E njoni kish ble, tash i kish ble, më kallzoi dje një tregtar, 1200 euro lënd shpërthyse pirë teknike. Këto janë parat tona o vllaznit ton. E për në fund të kësaj fjale, po e mbylli me fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, se fjalët e mia si të janë të lidhme me Kur'anin dhe hadith janë të mira, si mos janë me to gjons më vijnë fjalët e mia, gjons ju vijnë. Ka thonë alayhi salatu wassalam, la tazul aqadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba. Komët e robit nuk kanë më vazhduar ecjen para gjykatës absolute para Allahut ditën e Kiametit pa u marrë në pyetje për katër gjëra. E para, trit lëkut çka i ka bën. Marrën mend ju trit. E dyta, ymrit ku e ka shkatruar ymrin. E treta, parën ku e ka fitu edhe ku e ka harxhu. Edhe e katërta, diturinë që Allahu ja ka dhënë, a e ka predikuar. Allah i na dhasht hajrin. Allah i na udhëzoft të vllaznit e mi. E inshallah Allah ju nimon, e inshallah ju ja ipni besën Allahut subhanahu wa ta'ala, unë që sa vjet ju kam tregu edhe prapë po ju tregoj, kur një vjet, as një vjet, as një euro, s'kam ble pirotehnike. As një vjet hiq. Ata mund të dhe ndikush, po ti shka marrë vesh, brahosht, e ja ti shekullit qeter. Shka marrë vesh, ti shka... Knerësia viti 3, katunare dhe qytetare, birra, 2 litra plus një gratis fraj, përshkryuan, birra. Kupi qoni bre? Aj, bënë në njetë o vlazdit e mi, por i zatë zotit, as një euro mës me hargju, as televizorin me shiku, as mës me ardhë era e festimi, qëfar festimi, son jotja jo, kuj pja festojshti? Vëllahi mund më kujtojtë në të sus, unë ku jam me banin, në të sus para luft, pas një shpis ka pas këto dritat, që bëjnë tak, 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 tak. Tash para dy nete, me ta si vonë, po është për vipi ka vlash një përpjet, për i shikoj bregun, plët vende atë shpijat. Shka u bo mërë burë, shka u bo mërë musliman. Edhe ju bënë në njetë qështu, bënë kontrat me vladin tantë, me vladin tantë, me motrën, me familjen, debat bën që mësë bënë kësi bela, mësë hargjëm paret në haram. Inshallah Allahu Gjelle Gjellalu në i falët. Inna Allahe ve melaiketahu salluna ala nëbija, i helledhina amenu sallu aleyhi ve sallimu të slima. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala Muhammed, këma sallajta ala Ibrahim ve ala Ibrahim, ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed, këma barik ala Ibrahim ve ala Ibrahim, fil alemine inneke hamidun mejid. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت نزع إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم ردنا وشبابنا إلى دينك ردا جميلا وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أوصانا النبي وخير الصحابة أن نرقى جميعا أعلى السحاب